Koloneli Libian Muammar Gaddafi është lideri më i gjatë në botën arabe dhe kontinentin afrikan, pasi sundoi Libin për 42 vjet, që pas marrjes së pushtetit nga një grua shteti, që rrëzoi mbretin Idrizi i parë kur ishte 27 vjeç. I njohur për stilin pompoz të veshjeve, truprojat femra të armatosura dhe tendat e beduinëve, të ngritura në udhëtimet jashtë vendit, lideri Libian konsiderohet si politikan i aftë, që arriti ta nxjerrë vendin me zgjuarsi nga izolimi diplomatik. Gaddafi lindi në vitin 1942 në një shkretë të tirë pranë Sirtes. Në rini ishte admirues i liderit egjiptian dhe nacionalistit arab Gamal Abdel Nasser dhe mori pjesë në protestat kundër Izraelit gjatë krizës së Seuzit në vitin 1956. Ai braktisi studimet për gjeografi në Universitetin e Bengazit për t'u kushtuar karrierës ushtarake. Oficeri i ri mori pushtetin në grushtin e shtetit të vitit 1969 dhe në 1970 formoi teorinë e tretë të universit, një rrugë mes komunizmit dhe kapitalizmit. Një ndër qëllimet e tij ishte krijimi i forcave të armatosura, por shpenzoi edhe miliarda dollar për përmirësimin e kushteve të jetesës, që e bën edhe më popullor. Gaddafi shpenzoi para në projekte gigante si një fabrikë çeliku dhe një skem për të marrë ujë nga puset në shkretë të tjerë dhe për ta çuar në zonat bregdetare. Ai u trajnua në Britani përpara se të kthehej në Bengazi për grushtin e shtetit të 1 shtatorit 1969. Filozofinë e tij politike Gaddafi e shkroi në vitet 70 në librin e gjelbër si alternativë për socializmin dhe kapitalizmin kombinuar me pjesë të Islamit. Në vitin 1977 ai krijoi një sistem të quajtur Jamahiria, ose shteti i masave, ku pushteti duhet të mbahet nga mira komitete të popullit. Gaddafi është përpjekur ta shtrijë ndikimin në rajon dhe më gjerë. Ai dërgoi ushtri në Çad në vitin 1973, ndërsa në vitet 80 ngriti kampe trajnimi për grupe rebelësh nga Afrika Perëndimore, përfshirë edhe Tuaregët, ndërsa u ofrua si ndërmjetës për konfliktet në Nigeri dhe Mali. Refuzimi i komunitetit diplomatik ndaj Libisë e ka zanafillon tek mbështetja e Gaddafit për grupet militante, mes të cilve ushtrinë irlandeze republikane dhe organizatën për shlirimin e Palestinës. Presidenti amerikan Ronald Reagan e kishte etiketuar Gaddafin si qenin e çmendur. Pamundësia për të bashkuar botën arabe e çoi atë në vitet 90 të kthente syt nga Afrika, duke propozuar krijimin e Shteteve të Bashkuara të këtij kontinenti. Gaddafi e sheh veten si lider shpirtëror të vendit dhe atë që thot version të demokracisë direkte, por në praktik nuk ka ndodhur kështu. Vendosja e bombës në një avion pan-amerikan të vitit 1988 në Lockerbie të Skocisë ishte incidenti më i njohur dhe i debatueshëm ndërkombëtar ku përfshi Gaddafi. Regjimi e pranoi përgjegjësinë dhe pagoi kompensim familjarëve të viktimave. Në vitin 2003, ai e shpëtoi vendin nga izolimi, pasi hoqi dorë nga prodhimi i armëve të shkatërrimit në masë. Në 2004, Amerika ndali embargon pas ndalimit të programit armatimit nga Libia. Përmirësimi i marrëdhënieve me Perëndimin lejoi ekonominë libiane të forcohej dhe në veçanti solli zhvillim në industrinë e naftës. Të frymëzuar nga revolucionet në Tunizi dhe Egjipt, libianët nisën protestat paqësore në shkurt të këtij viti, por me përshkallëzimin e tyre demonstruesit u përplasën me forcat ushtarake, duke sjellë ndërhyrjen e forcave të NATO-s që nisën sulmet ajrore. Më 27 qershor u lëshua urdhër arrest nga gjykata ndërkombëtare e krimeve ndaj Gaddafit për krime kundër njerëzimit. Sulmet u intensifikuan dhe rebelët hynë në Tripoli më 21 gusht.